reagimi I parë nga familjarët e Drinit pas daljes së tij nga Big Brother. Konkurenti Big Brother VIP 3, Drini Zeqo, largua me njëherë ditën e sotme nga shtëpia më e famshme, madje edhe pa u përshëndetur me banorët. Nëpërmjet një zarfi të kush, produksioni njoftoi konkurentet se për shkak të një urgjence familjare, Drini është dashur të ndërpres lojën. Ai uron fat banorëve të tjerë dhe I falenderonte për kohën që kishin kaluar së bashku. Pas daljes së tij nga shtëpia, në llogarinë e Drinit në Instagram, familjarët e tij kanë dhënë një mesazh ku tregojnë se Drini dhe familjarët e tij gëzojnë shëndet të plotë. Njoftojmë të gjithë portalet të mos krijojnë shqetësim tek Drini dhe familjarët e tij. Fatmirësisht, familjarët gëzojnë shëndet të plotë, edhe njëkohësisht Drini. Së shpejti në një njoftim të dytë, shkruajnë ata.